Besimtarët e xhamisë Unazës së Re kanë reaguar për arrestimet e kryera gjatë orëve të para të mëngjesit. Ata i kanë cilësuar veprimet e policisë brutale dhe pengimi i hapur i ceremonisë fetare të faljes së namazit të mëngjesit. Mbasi mbarova namazin, shoh që xhamia ishte mbushur me policë me maska, të mbathur me këpucë edhe me çizme të tyre dhe hyn në tapetet e xhamisë, sepse aty është vend ku falen njerëzit. Ne kërkojmë që të lirohen vëllezërit, sepse vëllezërit ne i njohim shumë mirë. Ata janë edukatorët tanë, të cilët na kanë mësuar neve që të largohemi nga e keqja, të urdhnojmë për të mirë, të sillemi mirë me njerëzit, edhe mos ju bëjmë padrejtësi njerëzve. Nuk na lejuan që të falim brenda në xhami. U detyruam që të falim me besimtarët jashtë, në rrugë. Kjo është ndërtuar që në 2007-ën. Faktikisht kemi marrë leje këtu nga Ministria e Tiranës. Në këto pamje filmike duken efektivët e FNSH-s të armatosur brenda xhamisë së Unazës së Re. Shtatë personat e arrestuar akuzohen për veprat penale të rekrutimit të personave me qëllim kryerjen e veprimeve terroriste, të nxitjes, thirrjes publike dhe propaganda për kryerjen e veprës penale me qëllime terroriste, si dhe të nxitjes së urrëties ose grindjeve ndërmjet kombësive, racave dhe feve.